konkurentja e dytë e Big Brother VIP. Prej disa ditësh, produksioni ka vendosur të zbuloj ose duke dhënë indicje të personazheve që do të bëhen pjesë e këtij reality show. E para e zbuluar ka qenë Sheila Haxhiraj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, duket që konkurentja e dytë është sërish vajzë, por cila është ajo? Në rjet po përflitet se është këngëtarja Semi Jaupaj, me të cilën jemi njohur nga Star Academy. Gjithsesi, mbetet për t'u parë dhe për t'u konfirmuar nëse është vërtet ajo.